Tregu i fruta perimeve në Durrës braktiset nga konsumatorët pasi këta të fundit nuk përballojnë dot çmimet e larta të produkteve të ndryshme që tregtohen në këto ambiente. Prodhimi i ulët vendas ka bërë që frutat, zarzavatet apo edhe perimet të pësojnë një rritje të lehtë por të ndjeshme të konsumatorët. Të pyetur nga televizioni Adrianet këta të fundit, shprehen se të ardhurat e pakta që një familje në qytetin e Durrësit përfiton, nuk mund të përballojnë dot çmimin e sallatës jeshile, e cila tregtohet sot me 100 lekë të rinj apo edhe të shumë prodhimeve të tjera. Si për pensionista janë çmimet. I kene 20 lekë kilo portakallit. Dakda, pras, kep, me zoresh e kisim. Jo drita, jo ujë, jo atje. Një 5.000 lekë në ditë më ka dhënë pension shteti. 23 vjetë punë shteti, 13 kooperativë më ka dhënë një 5.000 lekë në ditë. 5.000 lekë në logaritë, tullë me një shokë të pinë kafe, unë ma lashë në dhejnë. Ta shi me 5.000 lekë kam ujë, kam dritat, kam gazin, kam shokun, kam mikun, kam veqin, kam ngreni, kam të gjitha në 5.000 lekë. A jetoj dotur me. Po ne pensionistë jemi. Po ashtu është. Rritjen e çmimeve të produkteve edhe vetë tregtarët e pranojnë, duke u justifikuar me faktin se është sezoni i tillë dhe mungesa e prodhimit vendas ka bërë që tek disa nga prodhimet e gjelbërta të ketë rritje të lartë të çmimeve. Ka ngritje çmimi, vetëm nga koha është koha e keq, është lagështie. Sa i përket konsumatorëve, a ka konsumator? Si paraqitet gjendja pranë tregut të fruta perimeve? Për mua është shumë e dobët. Edhe sepse njerëzit tonë nuk kemi lekë. Vetëm kjo është. Gjendja ekonomike e dobët, edhe nuk ka konsumator. Ne rrit 2 ditë minimal. Sa që do të mballë më në ditë. Rrukula sot pranë tregut të fruta perimeve tregtohet 300 deri në 400 lekë të rinj, por edhe perimet e ndryshme si speci, domatja kanë pësuar rritje deri në 40 lekë të rinj.